Shkrimtarja dashur për fëmijë Adelina Mamaqi, ndryshe nga shumë autorë të cilët kanë ndrojë dhe mungesë dëshire të kujtojnë vargjet dhe poezitë për Enverin, me një cilëtërsi të admirueshme, 80 vjeçarja, pranon hapur se ka shkruar vjersh për të, por ka refuzuar të ishte pjesë e partisë komuniste, edhe pse u thirr 3 herë. Mua më mori në telefon sekretari i rinisë, komitetit të rinisë, nuk e di kush, së më kujtohet kush ishte nga këta, edhe më tha, shiko, tha, duhet të shkruash ta një poezita për vdekjen e shokut Enver, një diçka të gjatë. Dhe unë detyrova ta shkruaj, ta botoja, unë kisha poezi në revistë, ta botonja. Më vinte mirë, s'më vinte mirë. Unë vetë një gjë që kam bërë, më kanë thirrur disa herë, kur isha në lidhje me shkrimtarëve, nga shkuja botuese më mori lidhje shkrimtarëve, edhe më kërkuan disa herë të bëhesh anëtare partie. Se më pranova. Kisha pranuar, me siguri matematike, nuk i dija që do ndodhte, po me siguri matematike, dhe isha dënuar se kështë lirë e dashnori. Shkrimi për të është jetë, sa po kanë nxjerrë nga shtypi librin Eni me syçka cili qeni, dedikuar mbesës. Kjo këpuca Enit, në pas ka vajtur, për këvelet Eni, ju nuk mund të gjeni, ja fala hirushës, brënda të liqeni. Këto takime shërbejnë jo vetëm për një dialog të qëndrës me vlerat tona më të mira, por edhe si një dialog me zbrezash, pasi është shumë mirë që këto përvoja të vinë në vijim për autorët e rinj. Promovimin e tij e bën në qendrën kombëtare të librit. Ajo ka gati 14 libra të tjerë. Sugjerimi që i jep prindërve për afrimin e fëmijëve të vegjël me librin është ky. Ne kisha sugjeruar ti kthejnë sy edhe te literatura jon për fëmijë. Pse? Për fat të keq, është disa shkrimtarë, nuk dua të kështu, i gjenë të gatshme librat, i marin, i përkthejnë, i kanë dhe ilustrimet të gatshme, dalin të bukur ato, kështu nga ana vizive, grafike. Por, kur vjen puna, kam parë dhe libra që nuk kanë asë një vlerë, edhe përkthimet që nuk kanë asë një vlerë. Më vjen keq të them. Këshilla Adelina Mamaqit për tekst shkruesit e këngëve, është që të kthehen të poezia e vërtet. Sugjeroj të ndryshoj kjo që këngët të bazohen mbi poezi. Mbi poezinë e Mirfield. Ajo është autoria 60 librave për fëmijë, si dhe ka shënuar rekordin historik në vitin 1963, duke shkruar librin e parë me poezi dashurie. Libri u mirëprit se më ndonin 63-shin, pa ta fatin që prindët e mi ishin të kulturuar dhe më mirë kuptuan, sepse më kësha shkruajtur për dashurinë atje. Edhe të tjera, për të më kësha shkoj dhe kësha marë guzime. Libri u botua dhe në Kosovë, me njëherë.